Ne jemi në marrëveshje me Fondin Monetar. Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka konfirmuar se zgjetur tashmë gjuha e përbashkët në FMN-n për amnistin fiskale. Zbatimi i saj parashikon faljen e detyrimeve të vjetra doganore dhe tatimore të biznesit për periudhën deri në dhjetor 2010, kurse për vitet 2011 deri në 2014 falja do të bëhet sipas një skeme që parashikon faljen e një pjesë të detyrimeve apo penaliteteve. Do të jetë një fshirje në traditën e fshirjes së borxheve deri në 31 dhjetor të 2010-s, ndërsa nga dhjetori, nga janari 2011-s deri në dhjetor të 2014-s, paguaj principalin që të hiqen interesat dhe gjobat. Pra kush paguan principalin, por për periudhën deri në 31 dhjetor 2014, 2015, 2016 asnjë gjë nuk ndryshon. Detyrimet e vëna, interesat e kalkuluara, të gjitha do të mblidhen në mënyrën ligjore të deklaruar me ligj. Ministri nuk dha detaje mbi draftin që parashikon faljen e detyrimeve të prapambetura. Deklaratat e Ahmetajt u bën pas punimeve të Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, ku u diskutua buxheti faktik 2015. Sipas Ministrisë së Financave, buxheti këtij viti ka siguruar rritjen e qëndrueshme të ekonomisë, ndërsa opozita akuzoi se kjo rritje është vetëm në letër, dhe se borxhi publik ka arritur në nivele shumë të larta.